Zëdhënës spokesman, zëdhënëse spokeswoman, fund i lumtur happy ending. Pa kaluar shumë kohë ose nuk kaloi shumë kohë, before long. Çlirim relief, anonim unnamed. Saktësisht correctly dhe varos gropos beri me e të pastër. Dhe në fund jemi tek raporti nga shqipja në anglisht. Buri nga Brazili shfaqet në funeralin e vet. Brazil man appears at own funeral. Një burr brazilian, 59 vjeçar, ka habitur familjen e tij duke u paraqitur në funeralin e vet, raporton media lokale. A 59-year-old Brazilian man has surprised his family by turning up at his own funeral, local media report. Të afërmit e Ademir Jorge Concalves, një tullaxhi, e kishin identifikuar atë si viktimën e një përplasje me makinë në shtetin jugor të Paranës një ditë më parë. Relatives of Ademir Jorge Concalves, a bricklayer, had identified him as the victim of a car crash in southern Parana state the previous day. Policia tha për gazetën O Globo se të afërmit patën probleme në identifikimin e kufomës së tij pasi ishte dëmtuar keq në fytyrë. Police told O Globo newspaper that relatives had trouble identifying the corpse because it was badly disfigured. Media bëri të ditur se zoti Concalves kishte kaluar natën duke pirë një liker të ngjashëm me rakinë e kallamit të sheqerit që quhet pinga me miqtë e tij. It emerged that Mr. Concalves had spent the night drinking a rum-like liquor called pinga with his friends. Ati nuk I erdhi asnjë lajm për funeralin e vet, derisa po zhvillohej të hënën në mëngjes, tha mbesa e tij Rosa Sampaio. He did not get word of his funeral until it was already happening on Monday morning, his niece Rosa Sampaio said. Ajo tha disa pjesëtar të familjes, duke përfshirë edhe vet atë dhe të jemën e burrit, kishin dyshime, por një teze dhe 4 miq që kishin bërë fakt të kryer identifikimin e trupit. She said some family members, including herself and the man's mother, had doubts, but an aunt and 4 friends had positively identified the body. E ç'të bënim ne? Vazhdo me funeralin, tha ajo për O Globon. What were we to do? We went ahead with the funeral, she told O Globo. Një zëdhënës I policisë e përgëzoi fundin e lumtur, nuk kaloi shumë kohë dhe I vdekuri që ecte u shfaq në funeral. Ishte një lehtësim, tha për gazetën Polici, emri të cilit nuk bëhet I ditur. A police spokesman welcomed the happy ending. Before long, the walking dead appeared at the funeral. It was a relief, the unnamed officer told the paper. Dhe mbyllja e ses, trupi u identifikua saktësisht më vonë, tha ai dhe u varos në një shtet tjetër. The body was correctly identified later, he said, and buried in another state. Pra, nëse kjo është një ese gazetareske dhe normalisht kush është përfundimi? Përfundimi është një happy ending, nuk ishte ky, po ishte diku tjetër dhe ky personi që në fakt ishte badly disfigured, ishte shpërftyruar keq, u varos, u gjet se kush ishte në të vërtetë dhe u varos në një shtet tjetër. Nëse nuk është sigurisht temë gazetareske siç e keni në te Jelci dhe Toefli, do në çfarë do të ju jepni gjithmonë konkluzionin tuaj. Kush është konkluzioni, kush është përfundimi që ju jepni pas zgjidhja e atij problemi që shtrohet në ese. Shikoni me vëmendje gjithë fjalorin tek eset që po marrim tani, duhet që gjithçka në ese të jetë zyrtare, pra nuk ka fjalë që gjendet në gjuhën e përditshme njësoj si që flisni me shoqërinë, pra duhet të jetë fjalor shumë zyrtar. Dhe mënyra më e mirë për të kuptuar nëse po ndërtoni një ese të mirë apo jo është nëse ju duket ajo ese që keni shkruar shumë e ngjashme me një material që e lexoni në gazetë, në revistë apo raport, lajme etj, atëherë do të thotë që keni bërë sakt. Nëse fjalorin nuk është I ngjashëm me këto raporte që po bëjmë ne, atëherë I bie që keni përdorur fjalor informal. Edhe një herë, për këtë pjesë, pra eset do bëhen orët e fundit janë orët e fundit që do merremi me eset, pasi duhet të krijohet një fjalor I thellë, pra I pasur zyrtar para se të kalojmë atje, por që gjithsesi tani duhet që të përqendroheni tek fjalori që përdoret këtu. Si gjithmonë, kalojeni përsëri nga shqipen anglisht dhe mësoni përmendësh.